25 vit me këtë ur, ajo nuk shkon më. But I think it would raise fear, and out of fear we don't know what else can arise. Kjo ura duhet me koni qelur nesër në mëngjes. Jem shumë i po zakonisht dy patrulla të karabinierëve këtu në urën e Ibrit, sot ko kanë ja 7-8. I pyetëm pse personel i ri, trajnime, kallëzimi i terrenit, kështu na thanë, nuk e dim. Por çka mund të thonë me siguri është që kjo korrespondon me njoftimet e kohëve të fundit për hapjen e urës së Ibrit, që është njoftuar nga vetë policia e Kosovës. Ministrin Elbert Krasniqi e pyetëm rreth deklarimit të tij që është ka shqyrton lishmërinë e vendimit të asamblesë komunale për hapjen e urës së Ibrit. Ju përgjigje miniherë, tha, nuk na u përgjigj kurrë. Por jo vish neve, nuk ju është përgjigje dhe vetë asamblesë komunale që kanë zerat vendim. Kur farë përgjigje për ministrisë se kemi mos. Që shi dhojnë ndërgomtarët ura e Asterlicit në të këshyru ma është Bonaparte Atiqi. E kemi edhe faktet që është ma shumë se 80% banorët nga veriu e Mitrovicës në bazë mujore janë tu kalur në anë jugore. Levizja ma e madhë është nga ana e veriut në drejtim të jugut, se sa shqiptart nga jugu që janë të shku në veriu e vendit. Por, edhe ndarja e Mitrovicës ke një loj e dëshirës e autoritetet dërkomtare. Deri para dje kemi pas veç dy veturat e karabinjereve italiane, por këto tre ditat e fundit kemi diçka që është, që e kemi ndryshimet e urat edhe e kemi prezentimin e këforit ma e madhë në veri, në ura. Pra, në kontekstin e lajmrimeve të hapjes e urës është drejt një shteti trupave këtë rast italiane, kemi të lejmo dy, është që kanë qashtë. Dje kemi pas edhe veturat e këforit, në një moment 15 veturat. Që do me thonë, diçka është nduar të dërkomtarve. Qofse e dim për këtë munges politike, që do me thonë vendimin e ka marë komuna e Mitrovicës jugore, 25 vit me këtë ur, ajo nuk shkon më. Mu më do këtë prej nesër. Por në emër e paqës e arshëm, në emër e shkarkimin e tensionave në veriu e vendit, kjo ura duhet me koni qelur nesër në mëngjes. If this bridge is ever opened, this is a decision that it should be made by a legitimate municipal assembly chosen by the citizens of North Mitrovica, not by Erden Atic, Nedjed Ugljanin and other people who got 100 or 200 votes. But I think it would raise fear, and out of fear we don't know what else can arise. So this is my short response to that. So we have seen that Mr. Kurti and Mr. Svesta and other parts of the government are pretty reckless towards their own citizens, because let's not forget that Serbs have a dual citizenship, both Serbian and Kosovo. So we're both citizens of Serbia and Kosovo, but we are living here, we're also their citizens. So we expect them to be more kind towards us and not to make our lives more difficult, and this is the only thing they have done so far in the past 3 years since they came to power. We have the probably upcoming votes very soon in a couple of months, so he needs to urgently raise his rating, and this is one of the ways to do it. And don't get me wrong, all bridges should be connecting people and not dividing them. And if ever this bridge is opened, it should be done by a municipal assembly that was chosen by the citizens, by the majority of the citizens, and not by a couple hundred of votes. Kur far përgjigje për ministrisë se kemi marë, por na si kuvend së kemi marë, kur asni përgjigje se beqati vendimet. Ma si kuvend nuk merëm në që qeshtje. Sinqeresht, konkretisht mi u kalzu, na kur far përgjigje së kemi marë, as për ministrisë për shtetit lokal, as për ministrisë punëbrëshme. Ajo është pyetja që duhet me të pyetë mas mirë të është ministrit për shtetit lokal edhe ministrin punë brendshme, pëse si jëmë dërmarë hapët si pas vendimit kuvendit komunal. Nuk ke di që është një vjeta, nuk është një vjetë, edhe atë duhet të kemi një vërsim
hiqmirisë në apëtalë se jo. Lizje thot që derin 30 dit ka pas më shërtu, ta shemur më shumë se një vit, edhe kemi deklarimit e Zotit Elshani, që është qështje kohë, pra... Së me në fojnë për Zotit Elshani, kështë që desh njësë ma e-mailën dhe përgjithim për e rrës më njërë.